Sani maj pa përshtashëm, nuk është me honi trash në bicikletë, po me honi gjallë. Po po, në problemi në konë në bicikletën. Një veç të asus, vend të asus. Ko është një veç? Me valoj, me qa dushe sot. A bën qëta është i pak ma serios, më honë, se jena në emision këto. A bën me ju vetën në juve diçka. Ta është i njerës bojnë për vëmendje gjithë shka. A beden. E pse ju për vëmendje po dini me bicikla, kishe na. A beden, na po di na nuk po shkoj na. Veç me kry pun shpejt, po dojna me kone dhe për ambient, misane. A më një më nga kalëzu që to, tu bashkarish me atë pytim se jeni shumë bajota, edhe pse për bani për vëmendje kështë nga bëtoni me bicikl. Se Berat e fuj për këtë vëmendje. Ur në Berat, zëtë mija. Qa me bojnë, në ke bojnë atë ratë? Jo, jo, që... O ti Berat, tu në misjen të na, shka të thamone, që ashtu është? U kri, ali e bojnë. A më nuk është bashkështu që apëllotit, se nuk e bojnë apër vëmendje. Pe e bojnë apër qiftin tënë, që e bajat, e bojnë apër qiftin tëmë, që e pak ma bajat se ti. E përdo që njerës që kanë qenë me dojnë bicikle, që e dojnë bicikle. Nuk e bojnë apër me ronë sy, pe e bojnë apër bashkë për pikë dënë qefit. Keni gjetë edhe njerëz tjerë që ju mbështetin këtë nismë? Njerëz zakonisht. Po po, ju këtu në Kosovë gjani një mbështetje për çdo shkallë, njerëz që sa çudi për bicikletë. Çka tani na ora na me mbështetje? So antor. So antor nivo. Rath godi rath 30000. Veç Facebook. Veç Facebook. Veç Facebook. Veç Facebook. Okej. Okay. Në Instagram janë 19000. Nëse zgjat boj godi 19000 disa dy të rëshën që është diçka 5000. Këtë janë aktiv, këtë dolin me bicikla, a bën me ditë pishyën e 31.000-jeve, se u lidha pak. Pishyën e 31.000-jeve, so dolin për shemëll me doshtë, jo më mledh një deta? 3%. 3% e tyne? Po. Maksimum me 3%. Po. Pi që pi bjet një 900 veta? Po. Rath. Forte ti. Rath në tjekë. 3% 30.000, po mirë, se 3 logaritë e shpetë logaritë. Po do, po do të me ditë. Po t'i bat se kështë i lopë dhe emision. Ha, mara, shok, ja. E kështë i lopë si në dikun. A bën me ditë pëse kene vendosë mu po pengesë për këtë shoferat e Kosovës mas pari? Sa ka shofira në Kosova? Po, ka shofira. Qërë e tashti? Të mirë të këqe, s'po tham, po jo jeni dhe me thonë, sa do ke që i ki punë në Kosovë, kur bosh me vinë kërra, me dollë pika lartë, kur kujtohet që ka dhe si jo, veç ma keshë me të bërë. Jo, po lëbni kërsi dveçanta. Jo, po lëbni mos mjavëzon kërkushat dhe kërsi dveçanta. Jo, po lëbni pimeje, specifikisht, mos me lonë kërën që atë kërsi dveçanta. Ku me që, është bytja por, edhe dyta, shka pjo banë me menu juve që keni ma shumë drejta, se one me kërë. A e dini që mas por, jo që one dalë gjithë për punë, jo dini badjava. Ja, na dalën për shkak të kushkoj. Unë dalën na. Çfarë? Unë shkoj punë me bicikël. Po. Ka rase që shkoj punë me bicikël. Sidomos verës se duhet na bicikël për punë, për me dalë me blek kos, jogurt. Për shkak të kur ti sot dilli çela ti do të vini punë. Jo, shok jam, ai e sigurt që si ki punë të kaç do dash me bicikël. Jo, po për mëna isan më shtrenjt kur dal me blek telefon. Jo, do dal me blek kos. Nuk dal me blek telefon. Okay. Unë dal për punë të mia, Berat dal për punë veta, çata 30.000 antar ti, për shkakun dalim me kry punë veta, na nuk kena pengesë vëllai kerrën. Kerrën e pengesë jona. Ata na nxënë ka migrona, na jena komunikacion burr.